Shqipëria u zgjodh sot anëtare jo e përhershme Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Kjo shënon herën e parë të përzgjedhjes në këtë funksion pas 65 vitesh nga anëtarësimi i saj në OKB. Ne kemi tani në lidhje të drejtë për drejtë nga OKB-ja ministren e jashtme Olta Xhacka, e cila përfaqësoi Shqipërinë. Mirë se vini zonja Xhacka. Përshëndetje, përshëndetje, faleminderit për ftesën. Çfarë përfaqëson për Shqipërinë fakti që do të ketë një vend në Këshillin e Sigurimit dhe cilat do të jenë prioritetet e Shqipërisë? Është vërtet një fitore e madhe e diplomacisë shqiptare, është një mundësi e jashtëzakonshme që është dhënë Shqipërisë mbas 65 vitesh të anëtarësimit të saj në Kombet e Bashkuara, duke pasur parasysh që shumë vende ende nuk e kanë pasur këtë mundësi në gjithë këto dekada. Besoj që ilustron më së miri çfarë për masa është jashtëzakonshme ka kjo ngjarje për Shqipërinë, për politikën e saj të jashtme, për diplomacinë e saj. Patjetër që jemi të vetëdijshëm që duhet të kemi pritshmëri realiste për atë që ne mund të arrijmë në Këshillin e Sigurimit, në këtë tryezë kaq të rëndësishme të vendimarrjes globale sa i takon paqes dhe sigurisë, po patjetër nuk kemi pse të mos jemi ambicioz dhe optimist që me një plan të mirë pune, me strategji edhe me objektivat qarta, po edhe një përgatitje shumë të mirë të ekipit që do të na përfaqësoj në këtë mundësi kaq të jashtëzakonshme, ne mund të arrijmë shumë duke kontribuar në gjetjen e zgjidhjeve mbi disa problematika globale, jo më thjesht kombëtare apo rajonale. Po, zonja Xhacka, Këshilli i Sigurimit vazhdon të diskutoj rregullisht për Kosovën, megjithëse vendi është tashmë në një fazë të re. Çfarë qëndrimi pritet nga Shqipëria rreth kësaj çështje si anëtare këtij Këshilli? Çështja e në fakt Kosovës, e konsolidimit dhe rritjes numrit të njojeve të pavarësisë Kosovës është absolutisht objektiv strategjik dhe interes madhor i Shqipërisë dhe i politikës jashtme të Shqipërisë. Dhe shteti shqiptar ka kontribuar në arenën ndërkombëtare që ky objektiv strategjik të realizohet. Dhe pavarësia e Kosovës është sigurisht jo vetëm interes kombëtar, por është edhe kontribut i qëndësishëm për paqen dhe për sigurinë dhe për stabilitetin e rajonit tonë të Ballkanit Perëndimor. Ky qëndrim i Shqipërisë patjetër do mbetet i pandryshuar dhe jo vetëm tani, por edhe gjatë dy viteve të pjesëmarrjes së Shqipërisë të anëtarësimit në Këshillin e Sigurimit. Dhe dua ta them se Shqipëria dhe ne do të bëjmë çmos që çështja e Kosovës të rivihet në vëmendje dhe të Këshillit Sigurimit të Kombeve të Bashkuara dhe kjo do të jetë patjetër një çështje, një prioritet i rëndësishëm që avancon paqen edhe sigurinë. Ne mbështesim fuqimisht dialogun Kosovë-Serbi, një proces i cili është i mbështetur edhe nga Bashkimi Evropian, edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse përfundimi me sukses i këtij dialogu patjetër do të mbyllte një nga dosjet më të vështira edhe më tragjike në Ballkanin Perëndimor, por do t'i hapte rrugë edhe avancimit të integrimit evropian për Kosovën, për Serbinë dhe patjetër do të ishte edhe kyçi për avancimin një herësh pavarësisë Kosovës dhe hapjes rrugës për anëtarësimin e saj në Kombet e Bashkuara. Po, zonja Xhacka, pak ditë më parë presidenti amerikan Joe Biden firmosi një urdhër ekzekutiv për bllokimin e pasurive dhe pezullimin e hyrjes në ShBA të personave që kontribuojnë në destabilizimin e Ballkanit Perëndimor, përfshirë edhe Shqipërinë. Sekretari Blinken tha se përfshirja e Shqipërisë bëhet për të goditur më mirë rrjetet e korrupsionit të shtrira në Ballkanin Perëndimor. Duket që Shqipëria deri tani ka dështuar duke pasur parasysh që futet në këtë listë. Partia juaj ka qenë qeveri për 8 vjet, tani ka edhe një mandat tjetër. Çfarë do të bëjë Shqipëria në këtë drejtim? Ajo që unë do doja të thosha është që për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mbështetja për forcimin e demokracive, për konsolidimin e demokracive, për fuqizimin e demokracive, është një nga shtyllat e politikës së saj të jashtme dhe ne si shqiptar e kemi shumë të qartë faktin që kjo mbështetje ka qenë vendimtare duke pasur parasysh që ShBA-et në çdo moment
të tranzicionit ton na kanë mbështetur për të demokratizuar institucionet e shtetit shqiptar, për të fuqizuar dhe konsoliduar demokracinë gjatë këtyre viteve të vështira. Dhe lufta kundër korrupsionit është pjesë shumë e rëndësishme e fuqizimit të demokracisë, ndaj dhe besoj që në këtë këndvështrim duhet parë edhe vendimi i fundit, të cilat në fakt unë mendoj që duhet përshëndetur si një tregu si qartë dhe ndosmërisht të shtetet bashkuara. Po, zonja Xhacka, falni që ju ndërpres, letë përqëndrojmi në mënyrë specifike tek Shqipëria dhe çfarë pritet të bëhet pas përfshirjes në këtë listë, në qoftë se është e mundur. Unë nuk mund të t'ua kthej këtë përgjigje, se unë nuk di se çfarë mund të bëjnë shtetet e bashkuara të Amerikës mbas le të themi këtij vendimi, por besoj që atë që desha të thosha që duhet parë në këndvështrimin e një mbështetjeje dhe një vendosmërie të shteteve të bashkuara të Amerikës për të qenë krah për krah shqiptarëve, teksa edhe të gjithë ne, edhe ne si qeveri, punojmë për ndërtuar një demokraci të konsoliduar. Dhe kjo është ajo që shqiptarët kanë nevojë dhe kjo është edhe mbështetja e madhe që shtetet e bashkuara na kanë dhënë dhe vazhdojnë na japin. Po, zonja Xhacka, çfarë prisni nga takimi i Këshillit Evropian i 22 qershorit? A pritet që këtë herë të hapet konferenca ndërqeveritare? Atëherë, përgjatë kësaj periudhe, qysh prej vendimit të marsit 2020, kur në fakt Këshilli Evropian miratoi një zëri i hapjen e negociatave të pranimit me vendin tonë, ka miratuar, Shqipëria ka miratuar dhe ka implementuar një plan veprimi që në fakt një shëron një agent të ngjeshur prioritetesh në përmbushjen e gjitha kërkesave specifike që ka vendosur Bashkimi Evropian. Dhe besoj që më kryesoret, reforma në drejtësi dhe mbajtja e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme i kanë hapur parimisht edhe konkretisht rrugën në zhvillimit konferencës parë ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Sipas të gjitha pritshmërive, presim që ky vendim të merret brenda presidencës portugeze. Sigurisht që mbetet për t'u tejkaluar ngërçi mes Maqedonisë, Veriut edhe Bullgarisë, për cilët gjithë partnerët tanë duke ndihmuar dhe shpresojmë që me kompromis do ta kapërcejmë dhe këtë moment për të avancuar në këtë proces kaq të rëndësishëm për Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut dhe gjithë rajonin tonë. Zonja Xhacka, ju faleminderit për intervistën. Faleminderit juve.